Për shkak se nuk kanë ujë, banorët e fshatit Pallçish të komunës së Bogovinës bllokuan rrugën në shenjë proteste. Ata thonë se kanë rënë dakord me kryetarin e komunës për disa kërkesa, por që sipas tyre të njëjtat nuk janë realizuar. Të revoltuar thonë se protestat do të radikalizohen dhe se nuk e kanë në plan të tërhiqen. Ne kemi nevojë për ujë. Ne ujë nuk kemi. Premtime kena pat qot. Premtime kena pat çdo vit. Premtimi ka ardhur më në fund. Kemi një dokument nga anë e kryetarit komunës. Ka bo marveshje me nese me 15 korik, ka desh të bojmë protest. Ne ka vazhdoa protestën për 10 dit. Afati ka kalu. Kryetari komunës nuk ka ardhë neve këta bisedoje me bërsinjë lokale. Do me thonë, ala është në gjumë. Ishte merë ne, jemë mbushë, të organizohana, veta bëje mujtin, komuna në reja atje. Ne ato aftësit i kemi, ta bëjmë vetujtin, edhe ato në rejnë me premtimet e veta. Vetë fakti, se sot, në vitin 20-22, kemi dalë protestojna për ujë, është turp që smbulohat. Këto vite, bi 20 vite, ose 30 vite tranzicionit, i vetëmi fshatë, për shkaqe të ndryshme, anashkalohat. I vetëmi fshat për shkaqe të ndryshme nuk ka ujtë pishëm. Por, kryetari i komunës Besnik Emshiu thot se kjo protest është politike edhe se kërkesat të tyre janë duku realizuar. Po, për vendbanimin Pallçish, do thot kam qenë në vizit, jo njëherë, për 4-5 herë kam qenë, të, do thot të rezervuari atje, do thot për momentin hin sa si e më mjaftueshme ujtë, që unë po them, kështu lirisht po them, që mund t'i furnizoj 2-3 shatra si Pallçish, mirë po ka kishë përdorime të ujit për shkak të mungesës së orëve, që të thotë në teren nuk i kemi orë të vendume, kjo nuk jam fajtor, unë për momentin do thotë gjendje ka qenë edhe më herët shtu, po edhe tash është. Ne mundohemi, do të mundohemi që pasi ta bëjmë rjetin e ujit për pija, atëherë të shohim edhe të punojmë edhe për vendosjen e orëve, me qëllim që të mos ketë kesh përdorim të ujit. Banorët kanë paralajmëruar që protestën e radhës do ta mbajnë para komunës së Bogovinës, ndërsa paralajmërojnë se nuk do të mbajnë përgjegjësi nëse e njëjta eskalon.